Parlamenti britanik votoi projekt ligjin e ri të propozuar nga kryeministri Rishi Sunak, që do të bëjë të mundur dërgimin në Ruandë të emigrantëve që mbërrin në mënyrë ilegale në Mbretërinë e Bashkuar. Populli britanik duhet të vendosë kush do të vinë në këtë vend, jo bandat kriminale apo gjykatat e huaja. Kjo është ajo që jep ky projekt ligj. Tani duhet të punojmë për të nisur fluturimet për në Ruandë dhe të ndalojmë anijet, shkruajti ai në një postim pas votimit të projekt ligjit. Miratimi i tij vjen një muaj pasi gjykata e lartë e shpalli të palishme marrveshjen. Ajo arsyetoi se marrveshja për emigrantët mund të çonte në shkelje të drejtave të njeriut, pasi Ruanda nuk ishte vend i sigurt për të dërguar azil kërkuesit. Miratimi i projekt ligjit është një fitore e rëndësishme për Sunak, pasi ndalimin e varkave me emigranta je bërë një prej 5 pikave kyçe të qeverisjes së tij. Britania po shpenzon aktualisht mbi 3 miliard pound në vit për përpunimin e kërkesave për azil, me kostot për strehimin e emigrantëve që presin një vendim në hotele dhe objekte të tjera që shkojnë në rreth 8 milion pound në ditë.